Përshëndetje nxënës të dashur. Ja ku jemi përsëri së bashku. Sot në lëndën e gjuhës shqipe, së bashku do të mësojmë si të shkruajmë foljet në kohën e kryer të thjeshtë. Këtë njësi mësimore e kemi në librin e gjuhës shqipe 4, faqe 118. Ju lutem, hapni librat e gjuhës shqipe dhe vazhdojmë me njësinë mësimore. Në vazhdim nxënës të dashur, fillimisht do të kujtojmë ato që kemi mësuar për kohën e kryer të thjeshtë. Çfarë kemi thënë? Koha e kryer e thjeshtë tregon veprimin e përfunduar në një kohë të caktuar para kohës kur flasim. Koha e kryer e thjeshtë kemi thënë që është pjesë e kohës së shkuar. Ja disa shembuj të fjalive në kohën e kryer të thjeshtë. Unë erdha me vones. Ajo shkoj së bashku me nënën. Folja në kohën e kryer të thjesht, kemi thënë që edhe zgjedhohet. Shembull, unë punova, ti punove, ai ose ajo punoi. Ne punuam, ju punuat, ata ose ato punuan. Nxënës të dashur, ju keni mësuar tani se si të zgjedhojmë foljen në kohën e kryer të thjeshtë, si ta përdorim atë në fjali, por sot ne do të mësojmë si të shkruajmë foljet në kohën e kryer të thjeshtë. Foljet marr, dal, jap, shoh në kohën e kryer të thjeshtë ndryshojnë shumë. Të shohim tani se si ndryshojnë ato në për veta. Veta ti deni, unë ti ai ajo për numrin njëjës dhe ne ju ata ato për numrin shumës. Fillojmë me foljen marrë. Në kohën e kryer të thjesht, folja marrë bën mora. Unë mora, ti more, ai ose ajo mori. Ne morëm, ju morët, ata ose ato morën. Kemi foljen dal. Në kohën e kryer të thjesht, folja dal bën dola. Unë dola, ti dole, a i osa jo doli. Ne dolem, ju dolet, ata osa to dolen. Folja jap. Në kohën e kryer të thjesht, bën kështu. Unë dhash, ti dhe, a i osa jo dha. Ne dhamë, ju dhatë, ata osa to dhanë. Kemi edhe foljen sho, në kohën e kryer të thjesht, unë pash, ti pe, ai osa jo pa, ne pamë, ju patë, ata osa to panë. Duhet të kemi shumë kujdesë, gjatë përdorimit të këtyre foljeve në fjali. Duhet të themi pash dhe jo pava, ose mora dhe jo mora. A i shkroj dhe jo shkrojti, ose a i punoj dhe jo punoj. Ushtrohemi së bashku. Në vazhdim, do të formojmë fjali me fjalet të dhëna, duke përdorur foljet në kohën e kryer të thjesht. Foljet i kemi vi, them dhe ha. Një djalë në pallatin ton nga Korça. Cila fjali do të formohej me këto fjalë? Një djalë nga Korça erdhi në pallatin ton. Pra folja vi në kohën e kryer të thjesht. Erdhe, kemi foljen them, fjalet e, fëmijët, pas një gabim, përallën. Të shohim si krijohet fjalia. Fëmijët e than përallën pa as një gabim. Pra fjalë folja them, në kohën e kryer të thjesht e thanë. Folja ha, korbin, dhelpra, djathin, e gënjeu dhe ia. Pra dhelpra
e ganiu korbin dhe ja hangri djathin, pra folja ha në kohën e kryrë të thjesht hangri. Kryoni fjali duke përdorur foljet. Kemi foljen sha në të kryrën e thjesht veta e parë shumës. Folja dal në të kryrën e thjesht veta e tretë shumës. Folja jap në të kryrën e thjesht veta e dytë njëjës. Dhe folja marë në të kryrën e thjesht veta e parë njëjës. Si bën veta e parë shumës në të kryrën e thjesht e foljes sho. Ne pra, ne pamë një film së bashku. Veta e parë shumës është ne. Në të kryrën e thjesht veta tretë shumës folja dal. Ata ose ato dalën së bashku me mësuesën e tyre. Folja jap në të kryrën e thjesht veta e dytë njëjës. Cila është veta e dytë? Pra e kemi ti. Ti dhe. Pra jap në të kryrën e thjesht në vetën e dytë njëjës bën ti dhe shumë dhurata për fëmijët. Dhe kemi foljen e fundit, marë në të kryrën e thjesht veta e parë njëjës. Veta e parë njëjës është unë. Folja marë në të kryrën e thjesht unë mora 5 në testin e matematikës. Pra, ne pamë një film së bashku, pra, folja sho në vetën e parë shumës. Ata dollën së bashku me mësusën e tyre, folja dalë në të kryrën e thjesht veta e tretë shumës. Folja japë në të kryrën e thjesht veta e dytë njëjës. Ti dhe shumë dhurata për fëmijët dhe folja marë në të kryrën e thjesht në vetën e parë njëjës, unë mora 5 në testin e matematikës. Në vazhdim të zënës të dashur, ushtrimi i radhës kërkon që të zgjedhim foljen e shkruar sakt në kohën e kryrë të thjesht. Për shembul, akulli mbuloj, mbulovi ujin. Cila është folja sakt këtu? Pra mbuloj. Rosaku shkovi, shkoi në një kasolle. Si duhet të themi? Shkoi pra. Rosaku shkoi në një kasolle. Një fshatar e ftoi apo ftoi në shtëpinë e vet. Cila është folja e shkruar sakt këtu? Kemi ftoi. Pra, një fshatar e ftoi në shtëpinë e vet. Në verë, Rosaku shkoi apo shkovi në një liçen. Folja e shkruar sakt është shkoi. Pra nuk duhet të themi shkovi, po shkoi. Atje shikoi apo shikoi veten në sipërfaqen e ujit. Atje pra shikoi, ai ose ajo shikoi veten në sipërfaqen e ujit. Su besoi, besovi syve. Cila është folja e shkruar sakt këtu? Pra duhet të themi besoi, jo besovi. Pa, pavi një miell e mrekullueshme. Pra, e shkruar sakt është folja pa, pa një miell e mrekullueshme. Të gjithë e pranuan në shoqërinë e tyre mjelmën e bukur. Këto nxënës të dashur, pra, në këto fjali, foljet e shkruara sakt janë mbuloi, shkoi, ftoi, shikoi, besoi, pa. Në vazhdim nxënës të dashur, do të plotësojmë foljet në kohën e kryer të thjesht me rrokjet që mungojnë. Rrokjet janë sh, va,
ri, la, sh, rën, sh, nin, edhe lën. Unë pashë në librari një libër të ri. Me një herë e bleva librin. Unë i dhashë shitësit parat. A i mori paratë dhe më dha librin. Më pas, unë dola në rrugë. Aty pashë shokët e mi. Ata po më pristin. Shokët më morën librin nga duart dhe dolën në rrugë. Pra, ky është teksti që u formua nga këto rrokje. Unë pashë në librari një libër të ri. Me një herë e bleva librin. Unë i dhashë shitësit parat. Ai mori paratë dhe më dha librin. Më pas, unë dola në rrugë. Aty pashë shokët e mi. Ata po më pristin, shokët më morën librin nga duart dhe dolën në rrugë. Në vazhdim do të nënvizojmë foljet e shkruara gabim. Babi më shkruajti një letër. Folja shkruar gabim është më shkruajti. Ai më shkrovi një lajm interesant. Folja shkruar gabim është shkrovi. Në drek, babaj dhe unë dollëm në obor. Folja shkruar gabim është dollëm. Ngrejta sytë dhe pash qiellin. Folja shkruar gabim është ngrejta pra. Për çudi, ai ishte i errët. Unë i mora babajt një xham të zi. I mora është folja shkruar gabim. Ne vërejtëm qiellin me të. Për disa qaste, ne nuk pa më diellin. Që ndodhi? Ishte eklipsi i diellit. Hëna doli para diellit, pra doli është folje shkruar gabim. Ajo pengojti rrezet e diellit. Pra pengojti është folje e shkruar gabim. Në fund, nxënës të dashur kërkoj nga ju që të shkruani si duhet foljet në kohën e kryer të thjesht, pra foljet që i nënvizuam në tekstin paraprak. Nxënës të dashur, dal nga dal erdhe edhe fundi i kësaj njësie mësimore. Unë ju falenderoj shumë për angazhimin tuaj, deri në takimin e radhas, mirëmbeçi.